Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ki kopsht është një prej kopshteve të para në të cilën ka hyrë pejgamberi Allahu te alaihi salatu wassalam me arritjen e tij në Medinë. Realisht në arritjen e tij në Quba, për shkak se Qubaja në kohën e pejgamberit Allahu te alaihi salatu wassalam ishte vendbanimi i cili llogaritej jashtë Medinës, madje llogaritej fshat prej fshatrave të Medinës. Rëndësia e këtij vendit duket në atë se ky vend ka këtë pus prej së cilit pat marr abdes i dërguari Allahu te alaihi salatu wassalam, i thon bi'ra adhaq. Ky është vendi i pusit prej së cilit ka marr abdes dhe ka pi ujë pejgamberi Allahu te alaihi salatu wassalam. Pusi i cili sot e kësaj dite është funksional, mund ta shihni se si uji nxirret prej këtu dhe del domethën mbushet domethën këtë pjesën tjetër këtu. Andaj ky ujë është ujë prej së cilit ka marr abdes i dërguari Allahu te alaihi as-salatu wassalam. Andaj kjo pishin të cilën ne e shohim mbushet nga ky pus prej së cilit mori abdes i dërguari Allahu te alaihi as-salatu wassalam. Sen tjetër tepër të bukur që është në këtë kopsht është ky vend i cili duhet ta emocionoj çdo një besimtar. Nëse shihni këto gurrot, këto gurrot simbolizojnë vendin në të cilin pejgamberi Allahu te alaihi salatu wassalam u ul. Ky guri edhe ky gur simbolizojnë vendet në të cilin ish ul pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri, edhe pronari i këtij kopshti Kulthum ibn Hedm radhiyallahu ta'ala anhu. Andaj sahabët kësaj pjese të Kubas nuk e dishin se kush ishte dërguari Allahu te alaihi salatu wassalam. Derisa pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam ul këtu, edhe Ebu Bekri i bënte hije pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, kuptuan se kush është i dërguari Allahu te alaihi salatu wassalam. Dhe Kulthum ibn Hedm radhiyallahu ta'ala anhu i ofroi pejgamberit Allahu te alaihi salatu wassalam një enë me hurma, se që ishte traditë e banorëve të Medinës që misafirëve të tyre të ofrojnë hurma prej kopshteve të tyre. Andaj, ki vend në tregon se kush ka kalu në për këtë vend dhe se kush ka jetu në qytetin e pejgamberit Allahu te alaihi salatu wassalam, dhe në tregon këtë histori të bukur, vendi i cili ka fshehur për vite të tëra këtë histori të bukur të pejgamberit Allahu te alaihi salatu wassalam dhe shokut të tij Ebu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu, kopshti i cili shumë para pak kohë është hapur për publikun. Lusim Allahu Gjellu Ala që Allahu të në mundëson të njohim jetën e pejgamberit Allahu sasëm dhe të nështon dëshurin për pejgamberin Allahu të alihi as-salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.